Atëherë përshëndetje gjithve, mirë se ardhët në qendrën e numërimit dhe të rezultateve. Ju njoftoj se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka përmbyllur të hënën në mesnatë numërimin e votave me kusht dhe votave të personave me nevoja të veçanta, ndërsa mëngjesin e së martës ka filluar me numërimin e votave të cilat kanë ardhur përmes postës nga data 2 deri me datë 12 shkurt. Janë gjithsej 56.610 zarf me fletëvotime, të cilat do të numërohen këtu në qendrë numërimi dhe të rezultateve. Numërimi i votave me kusht, i atyre me post dhe përfundimi i disa procedurave të tjera në QNR, shënojnë fazën përfundimtare para se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të mund të shpallë rezultatet përfundimtare për subjektet politike dhe kandidatet të zgjedhjeve të cilat pra e mbajtur me 14 shkurt. Po punojmë maksimalisht që të përmbyllim procesin e numërimit sa më shpejt të këtyre fletëvotimeve dhe që pastaj KQZ-ja të mund të procedoj me shpalljen e këtyre rezultateve. Nëse keni ndonjë pyetje? Është e vështirë ta themi nëse se sa orë apo sa ditë mund të marrë numërimi i fletëvotimeve nga zhvendet, sigurisht që do të na dohet besoj më shumë se një ditë kohë për të bërë numërimin e këtyre fletëvotimeve, natyrisht se është një numër i konsiderueshëm i tyre, janë gjithsej 56.610 zarfe me fletëvotime, të cilat do të numërojnë këto në QNR, gjithsej janë 45 tavolina numërimi, pra aktive këto në QNR, dhe po punojmë që sa më shpejt të arrijmë të përfundojmë numërimin e tyre. Natyrisht se do të jemi vazhdimisht në kontakt për t'ju informuar lidhur me progresin e punës që bëhet këtu në QNR. Jo, çështjet të cilat kanë bënë me institucionet që zhvillojnë institucionet tjera, natyrisht se janë ato të cilat mund t'ju japin përgjigjet e tyre, dhe po besoj që mund t'ju drejtoheni atyre. Jo, do të thotë çështje, çdo gjë që ka të bëjë me aktivitete, me veprime të cilat i marrin institucionet tjera në këtë rast, Prokuroria e Shtetit, besoj që ata mund t'ju informojnë më shumë me detajet lidhur me punët të cilën e kanë pasur të në qendrën e numërimit dhe të rezultateve. A prej dhe që kjo kjo të shpallë e certifikimi e rezultateve? Me njëherë pasit përfundon procesi i numërimit të këtyre fletëvotimeve, pra të votat të ardhura për mes postes edhe disa procedura që janë këtë në QNR derisa të bëhet tabulimi i rezultatit, atër KQZ-ja mund të shpallë rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve. Por do të përmendim që më shpallin e rezultatit përfundimtar nuk përmbyllet procesi zgjedhor, pas janë subjektet politike dhe kandidatet të cilat kanë të drejt të paraqesin ankesat e tyre në PZAP lidhur me këto rezultat. Ankesat mund paraqiten brenda 24 orëve nga momenti shpallis së rezultatin nga ana KQZ-s. Si që dini, kjo institucion ka kohë më së shumti deri në 3 vjet për të vendosur lidhur me ankesat që paraqiten, dhe nëse palët janë të paknaqura me vendimin e PZAP-it, atër të njëjtat mund të drejtohen brenda 24 orëve gjykatës supreme, cila gjithashtu ka 3 ditë kohë më së shumti pra për të vendosur lidhur me ankesat e fjalë. E kemi sqaruar edhe në përgjigje të mëhershme që KQZ-ja vepron çdo herë në përputhje me vendimet e këtyre institucioneve, pra do të presim vendimarin e tyre, të shohim se çfarë janë ato vendimet, të veprojmë në përputhje me to dhe të procedojmë pra drejt certifikimit të rezultatit përfundimtar të zgjedhjeve. Faleminderit shumë. Thank you.